E vërtet, Sugaj, këtë vit në fakt do të zbatohet edhe formati i ri Final Four. A është ky format mbase i vendos pak në gjumë skuadra, duke qenë se nuk japin maksimumin kur e sigurojnë atë katërshen e parë? Shiko, përderisa ti lejmën ekipet nga fillimi i kampionatit që do funksionoj kështu, pa diskutim që nuk punësh me thanë një po është mirë apo është keq. Për mu, kjo ka edhe të mirë dhe veta edhe të qiet dhe veta. Se gjithkun ka edhe një ekip që më vetëdal kampion 5 javë për para, 6 javë për para që mund ta më thojë se mund ta prishë kampionatin, se si intereson më. Kjo është pjesë se ka mund të kesh edhe më tepër të ardha, mund të ndërtosh neshe shumë të muaja, duke ditë që ti je gjysmë finale ose në finale për të marrë kampionatin, mund të kesh stadiumin e Albania me 20.000 tifoza, edhe kja ka të mirën e vetë. Ku mendoj që ky lloj formatit mund të majnë karikum gjatë gjithë vitit, sepse ndahen 4 parat, 4 poshtë, 2 janë mes që luftojnë om, njëna për poshtë, tjetra për lartë. Mendoj, pse ti je format i ri, po ka dhe të mija dhe të qijet e veta. Nuk mund të thamë se është gabim, se ma tepër kam dëgju shumë njerë se nuk ja ven ku shku të Ignatia, ja shive, po të ishte kampionati ne të mershin, po ideja që nuk do të kishte lënë ty kush me shku dhe në atë pikë, po të ishte kampionati si gjithmonë, kupton? Ka të mija dhe të qijet e veta, nuk e thamë. Sugaj, Vllaznia do të luftojë edhe për kupën, pavarësisht disfatës minimale në ndeshjen e parë ndaj Ignatis në Rogozhin? Për mu, paraqitja me Partizanin, që ose me rezultat pozitiv, mendoj që kalojnë edhe Ignatin. Por e kam e shokës të vështirë që të luftosh në të dyja. Jo se së nuk punën, sepse dy ndeshje janë, por vitet të regojnë që dy trofeja shumë vështirë di marrë në një sezonë. Në fund nuk mund... Kampionatin kanë bollë. Pa tjetër. Nuk mund të ri do të paju pyetur edhe për kombëtarin shqiptare, grupi Ferrit për Shqipërinë, Kroaci, Italia, Spanja, a kanë kuqezin të cilësit për të përbalur me këto gjigant? Grupi më të vështirë që në ka ra, edhe po t'i kishim përku, nuk në kishtë të dojnë në herë, në më i vështirë. Fatkesi për ne, nuk mund të quaj, sepse sot ne i kena gjithë letarë që lozin në liga shumë forta, vrapojmë po ashtë sa vrapojmë dhe Italia, jena të përgatitur po ashtë fizikisht se sa ashtë Kroacia, pavarësisht se ka elemente kryesore që bëjnë diferencën. Unë mendoj që kena për të arritë diçka, nuk do dalim në bëshme sërë. Sugaj, unë të falenderoj shumë që ishe pjesa e dy sportit sot, shumë suksese Vllaznis, Partizanit dhe mbi të gjitha një lojë shumë e bukur. Shpresojmë dhe shumë e drejtë. Faleminderit shumë dhe ti urime për misione dhe suksese pashtë. Faleminderit shumë.